Blerdit Turmetaj me këngën Ta Dish, një krijim me tekst dhe muzikë të Leon Lekaj dhe orkestrim të Ilirian Zogës, u shpall fitues i edicionit të 10-të jubile të festivalit Lule Borë në Shkodër. Një emocion i papërshkrueshëm. Normalisht një ëndërr që realizohet ma në fund, por them drejtën, ja vlejti me këtë kangë që pata rastin, që më erdhi një mrekulli. Thash do marr pjesë, realisht. Kishte ndoshta dy puntata që s'merrsha pjesë, por me këtë thash, okej, edhe po s'u ba fundja, se ne kënaqësia ma madhe është me dalë këtu në skenën e teatrit Migjeni. Kënga e krijuar pas një shkëputje 38 vjeçare të muzikantit Lekaj, u veçua për finesën melodike, emocionin e brendshëm dhe interpretimin plot ndjeshmëri, duke fituar zemrat e publikut dhe vlerësimin e jurisë profesioniste. Për dy net me radhë, skena e teatrit Migjeni u kthye në një festë të bukur muzikore, ku u ngjitën 16 krijime të reja artistike, si dhe emra që ndër vite kanë ruajtur e kultivuar këngën qytetare. Mendoj se edhe këngët në mënyrë të veçantë, këngët që dolën sante, edhe kënga fituese sjell një pikë referencet, jo absolute, sepse krijimtaria gjithmonë sjell surprizat e veta, mund të ketë edhe realizime në forma të tjera, por është një pikë referencet që meriton të marrët në konsideratë. Lule Borë, ky festival që ka marrë jetë, që ka arritur në edicionin e 10, mendoj që ishte një hap i rëndësishëm, për arsye se prurjet ishin shumë të bukura. Unë mendoj që sot që i kemi dëgjuar të gjithë këngët, ka qenë një buqetë e vërtet e simbolikës së këngës shkodrane dhe jo vetëm. Këngëtar të mrekullueshëm, prurje shumë të bukura, tekste shumë të bukura, madje poezi, jo vetëm tekste, të cilët i dhuruan këtij publiku një natë magjishme dhe shumë nga këto këngë jam e bindur do ngelen në repertor. Një tjetër element që i dha këtij edicioni një shkëlqim të veçantë ishte drejtimi artistik i sopranos me famë botërore Inva Mula dhe mjeshtrit të madh Zef Çoba. Laurian Ejlli. Çmimi i dytë i festivalit shkoi për Laurian Ejlli me këngën Shkodër Loce dhe çmimi i tretë për Martina Serreqi me këngën Në rrugicat e Shkodrës. Kjo larmi krijimesh e shndërroi festivalin në një mozaik emocionesh ku muzika e re takoi traditën dhe ku çdo këngë u bë një dëshmi e përkushtimit ndaj artit, gjuhës dhe identitetit shqiptar. Se zemra.